nga Kosova, tjetrin nga Shqipëria, njëri ndodhet në Slovaki dhe tjetrin në Poloni. Ervin Baku ndodhet në Poloni. Mirëmëngjes dhe faleminderit që je së bashku me ne. Mirëmëngjes juve dhe kënaqësi gjithmonë. Sa bukur, me ja gëzu zemrën Azdrenit, ku që zë. Se pas nga pa, kur ka huq s'ka u bëjë dhe flamurin po mirë. Bukur fërën. Dhe gjithashtu kemi Zgjim Velion që ndodhet në Slovaki. Mirëmëngjes Zgjim. Mirëmëngjes dhe juve gonxha. Kënaqësi gjithmonë. Kënaqësi që të kemi kolegë dhe faleminderit që mundsuat këtë lidhje direkte ani pse në këto kushte të vështira meteorologjike. Është e vërtet në Slovaki po mbetëron pak një më të më i papërshtatshëm sidomos në aspektin sportiv, por ne jemi të bindur që do ja dalim edhe në këtë kushte më të vështirë kohor. Qysh po duket atmosfera? Keni arritur të komunikoni me tifoz, sa ka interesim nga Kosova, por edhe shqiptarëve nga Kosova që jetojnë në diaspor, për të ndjekur nga afër këtë ndeshje shumë të rëndësishme për Dardanët? Normalisht ne kemi ardhur që herë dje në Bratislavë, qyteti Bratislavës ndahet në dy pjesë, ato zona e vjetër dhe zona e re. Në zonën e vjetër jashtëzakonisht ka pasur shumë të fokusuar tifoz shqiptar e gjitha hotelet të përreth. Emocioni është i papërshkrueshëm që të ndeshja është historike dhe ne presim që kemi shumë tifoz shqiptar që kemi pasur çdo herë në shoqërinë e stadiumeve në Evropë. Sa mendon që janë të gatshëm? Sa mendon që është e gatshme skuadra e Kosovës, kombëtarja e Kosovës për këtë parashikim? Normalisht Kosova është me dy mungesa shumë të rëndësishme, ajo e kapitenit Amir Rahmani dhe Leon Abdullah, gjithsesi kjo nuk i privon lojtarët tanë të shpresojmë nga se edhe e dim që në kampin e Slovakisë është pak a shumë e njëjta situatë, gjithsesi ne jemi të motivuar nga ndeshjes dhe fillia e këtij kampionati. Kosova po më të shkruaj historisë në Bratislavë fillimisht e pastaj në fatiguar me datën 31 ndaj Turqisë apo Romanisë. Kam parë disponim shumë të mirë tek ekipi, pa ka shumë dje kemi mundur ta shohim edhe atë atmosferën për brenda ekipit. Nuk ka presion, nuk ka stres, mund ta kemi edhe deklaratën e Vedat Muriçit kur tha në rast se kemi një penallti mund të jem 100% dhe nuk hezitoj as pak ta marr përsipër, nga se ata janë me vetbesim se plot lojtarët tanë hyjnë këtë takim për fitore çpak kushte për të ardhur në fatiguar për të fituar edhe ndeshjen tjetër e bashkuar në kampionatin botëror. Mirë, Zgjim, shpresoj që keni me kalu bukur sonte në Slovaki dhe uroj që të ktheheni të lumtur në Kosovë dhe me fitoret. Përshëndes dhe faleminderit që mundsuat këtë lidhje direkt. Ashtu uroj edhe unë, faleminderit për mundësi. Dhe mos harrojmë që në qoftë se potencialisht në aspekti potencial, sa kemi potencial për fitu nuk e di, por nëse do të fitoj Kosova, atëherë do të përballemi me fituesin e duelit në mes të Turqisë dhe Rumanisë. Të inkuadrojmë pak gjithashtu dhe kolegun tjetër, si ndodhet në Poloni, Ervin, cilat janë emocionet për këtë ndeshje shumë të rëndësishme për kuqezinjt? Po e këshyri se dhe ty të kanë kap emocionet sot mëngjes. Po, edhe djej në fakt kum pas emocione për Kosovën, por sigurisht edhe për Shqipërinë. E nderuar, sot është një moment shumë i madh për kombin shqiptar, sepse dy shtetet tona përballen. Sot Slovakia ka mundësi ta njohë Kosovën si shtet, sepse nuk e ka njohur dhe do ta njohë Kosovën përmes futbollit. Dhe e vetmja gjë e keqe është që janë në të njëjtën orë dhe s'do mundemi t'i ndjelim të dyja, sepse unë do të jem në tribunën e shtypit të stadiumit të Varshavës, por ky është një moment shumë i madh për kombin shqiptar dhe unë uroj që të paktën nëse nuk shkojnë dhe Shqipëria dhe Kosova dorë për dorë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, të paktën një nga këto dy shtetet tona të shkojë dhe ta shkelë atë ëndrrën amerikane dhe të marrë pjesë në botrorin e Shtetet Bashkuara të Amerikës, Meksikës dhe Kanadas. Sa janë gjasat reale që këto dorë për dorë të shkojnë në Amerikë? Ideja është e tillë që është një ndeshje futbolli, është shumë e vështirë, sepse Polonia është një ekip me tradita në futboll, ka qenë 2 herë e treta e kupës së botës, luhet aty
për herë të parë Federata Polake do të lejojë dhe huliganët polak që të jenë në stadium, siç duket për të na impresionuar apo jo, mirë po ato harrojnë që futbollistët tanë janë shumë profesionistë, luajnë në Europë, dhe unë jam i bindur që do të bëjmë po aq mirë, ashtu siç bëm në Beograd në 11 tetor ku e mundëm Serbinë për herë gjithmonë sa herë na del Serbia përpara ne mundim, e kemi mundur dhe me armë, e kemi mundur dhe me top. Unë mendoj që sot do të bëjmë, uroj me shpirt dhe zemër që të bëjmë po aq mirë sa që bëm në Serbi. Kështu që gjasat janë në futboll, nuk ka asgjë të pamundur, dhe nëse futbollistët tanë do të jenë 200% me shpirt, me zemër, me gjak, unë mendoj që do t'ja dalim. Azdran, kënd personalisht do ta mbështesni sonte? Këtyre tash, unë s'është hera parë që flas për këtë pjesë. Unë e pa dyshim kur janë koreale, Shqipënia dhe Kosova gjithmonë Shqipërinë, edhe arsyeja vetëm është që për shkak të ngjyrave. Domethënë për mua për shkak të ngjyrave. Sigurisht. Ngjyrat. Po më janë ndruar ngjyrat kombëtarës Kosovës, çka bën? Nuk e thash deri në çat nivel, nuk ka bashkë thjesht. Për mua çdo shqiptar, i cili do qoftë të re ku jetojnë në Ballkan, kur i ka kuqezi petkun, atëherë gjithmonë më ka mbrapa. Se ka me djemë që luajnë në Kosovë ose në Shqipëni, po e ka me ngjyrat që i përfaqësojnë. Flamuri kombëtar është ai petku që i shkon tamam çdo shqiptari. Flamuri Kosovës respekt në rastin me këtë po jap mesazh mos ta përkrojmë Kosovën sonte? Jo, absolut. Kjo në aspektin sportiv është çështje shijeve e tifozëve. Po unë e shoh pak më gjanë se sporti. Pra, në aspektin kombëtar, për mu jenë ketë për shembull që janë dy shtete sot, Kosovë Shqipëni. Unë e bëj pjesë të ata që do të mëkon bashkë, dhe sa herë ka suksese ose dështime ndërsjella, qoftë në sport, në kulturë, në art, krijon diferenca në perspektivë, shtetësia krijon kombin, po aktualisht jemi shumë e freskët ndarja Kosovë-Shqipëni, edhe nuk ka asnjë element që ta krijon ty një identitet kosovar. Kemi qenë edhe unë nuk pajton. Sa kohë kemi qenë të bashkuar? Po të bashkuimi konë gjithmonë si qëllim edhe si kulturë. Edhe kultura ala është ma shumë e përbashkët se sa e ndame. Për kundër 100 vjetëve e kusur historitë ndryshme, kriset janë shumë atë vogla në krahasimit përbashkët që i kemi. Edhe unë nuk pajtona me ato kur tha kombëtarja e Kosovës, se shumë njerëz tonë keq përdorin dhe me organizata e kombëve të bashkuara, aty janë shtete, por nuk është e vërtetë. Sa ta njohin të gjithë si kombëtare e Kosovës dhe të Ardanët, ne duhet ta ignorojmë këtë fakt. Po e vërtet. Çfarë të më çujt, si çka? Përfaqësues është Kosova. Jo, kombëtare është Shqipënia, për ne shqiptarët. Tash vetë ta shpjegojmë. Jo, shqiptarë jemi ne që. OKB-ja për shembull, që i ka këto organizime. Këtë dallim sepse pastaj edhe që kuptohemi. Tha për ne shqiptarët më duk që po e bën një dallim. Disa shqiptarë, disa më pak, disa më shumë shqiptarë. Nuk kanë më shumë shqiptarë nëse jemi kombëtare në Shqipërisë dhe jo me atë të Kosovës. Shqiptaria në fund ditës njëri një që çdon shqiptar. Unë e kam mënyrën time që e perceptoj shqiptarinë. Po vetë ta shpjegoj për shembull, këto organizata botërore që shoh për shembull OKB-ja politik, FIFA, UEFA këto, aty e vërtet shkruan kombi. Po këto e kanë marrë referencët e OKB-ja që është 45-ën. Ajo në fillim kur u themeluos, kanë organizata e kombëve të bashkuara, o kanë organizata e shteteve të bashkuara. Po atko, po shkak të protestës që ka bërë SHBA-ja, që mos me asociue emrin e një organizate botërore me emrin e një shteti, e kanë rruar emrin komb me emrin shtet. Po jo pse janë dy njësi të njëjta, kombi dhe shteti janë dy kategori ndryshme, qoftë sociologjike, qoftë historike. Këto e them, to e një fëmijë problematikë. Mendoj që është thjesht terminologji. Terminologji që nuk ta jep ty detyrimisht staturën e kombit. Kosova është shtet, sikur përfaqësuese, si përfaqësuesja e Kosovës në këtë rast, edhe kombëtarja janë në të njëjtën pikë, në të njëjtin nivel. Patjetër, në aspektin juridik ndërkombëtar, që identiteti nuk reduktohet në çështje juridike. Nuk mund Mendoj që është më shumë pjesë e historisë, është më shumë pjesë e historisë, ndoshta pse Kosova është shumë më e re se sa është Shqipëria në këtë rast. Nuk mendoj që është kaq thellë është. Jo, është thellë sepse Kosova është shqiptare, historikisht është shqiptare, me 9% shqiptar këtu. E tashmë një kirurgji politike që ka ndodhur për shkak të historisë, edhe pa dëshirën tonë, edhe për shkak të paaftësisë tonë, nuk më ndron për identitetin. Nesër mund të dalë një projekt i ri, me ndalë Kosovën dysh, Dugagjin e rrafsh Kosovës. Tash unë më ndroj prap emrin, se kam në mend hiç. Shqiptar kam me deri në fund. A është e drejtë kërkohet qytetarëve të Kosovës apo tifozëve të Kosovës të bëjnë tifo vetëm për njërin
Komtare, unë prapë quj komtare. Komtare, edhe unë... Vesh ta shëroj, kur sashtë të lujtë Shqipnia në Koreale, edhe e lëshoj Kosovën. Kur sashtë të lujtë Shqipnia, unë edhe e lëshoj Kosovën, po kur janë dyjat nuk kom dilema. Okej. Unë nuk, për me mërë pak si shok dhe mendimi i kolegët këto, unë pa dyshim dyjat kom i qytë komtare, edhe dyjat për mu janë... Qërë ti mund është me qytë e direktore, po s'janë. Jo, në emision, unë e qujtë të nditën, edhe për dhe rësan po të thëmë që të me lu dyjat, edhe dhe me thonë po të kalëzit me lu Kosovën 8, po më në 8-45 Shqipnia në 8, unë në 45 se këta e këshyri Kosovën. Është diçka që shtendi është, unë e Shqipnin e respektoj edhe e du të nkuën, se normal është Shqipni e kina vlasnjet që thunë anë në funditës, po jemi një vend ku tetu e tu për momentin edhe me, s'po thëmë më smutohë Shqipnin, po për mu nuk... Mirë mu qëtiruë për këtyre ngarkesave. Jo, në s'kam ngarkes. Ideja që në Kosovë me rrogën, veç pak, në Kosovë me rrogën rrëdhëmisht duhet... Shumë ngarku në këtë rast. Jo, shumë valore. Veç pak, po du me... është futbolist. A munde me ndryshe pak? Veç pak, prit. Ideja që aty ku ta e për rrogën, aj institucion ose aj formacion politik që ta e për rrogën, për ato dush më konë gjithmoni gatshëm, kjo mendësi sklavëruse. Që është në konë sklavit në antikitet. E ka thonë sklavërnari rrogën, gjithmonë me sklavërnari, jo. Unë mu me pas mendime ndryshme. Unë këtu e një shqiptar. Në Angli kje laborist që dojnë ton kohën me në rogë monarkiin, po marrin rogë për monarkijis. A e keni qartë. Pra ndaj nuk jam bashkë këto punë thjeshta. Nuk u marrë të me folë të veç dëshira. Jone e do ligje historike, sociologike që o mirë mi pas parasysh. Mendimin tënë dhe e respektojmë shumë. Patëm reagim nga ana tjetër, Elvin? Jo, unë mendoj kështu që nuk besoj që ka shqiptar të vërtet që nuk do që të kishte një kombëtare, se një kombësh, kombi shqiptar. Për mu Kosova është Shqipëria verilindore. Kështu e shikojnë Kosovën. Dhe mirë po, përderisa janë dy shtete për momentin, se unë mendoj që do të arrim atë ditë që të kemi një Shqipëri të vetme, se ashtu si që ka qenë, para vitit 1913. Kështu që e keqja është që do t'jetë në një kohë, unë këtë edicion eliminator që kam pa 2 herë Kosovën live, e kam parë dhe në Zvicër, në Pazel, e kam parë dhe me Zvicër në Prishtinë, në nëntor, kur në barazimin 1-1. Kështu që unë thash, derisa ne të kemi atë bashkim të Shqipërisë dhe të Shqipërisë verilindore, pa tjetër që askush nuk ndalon të shikojnë, po unë jam dakord në të rast, jam më shumë me Azdrenin që kombi është një, është kombi shqiptar. Atë nuk e rëndojmë. Kjo është absolute, do më thënë... Po jetojmë në një kohë ndryshe, edhe duhet ndështë të shojmë gjërat më racionalisht, ashtu si që janë, nuk mund të refuzojmë Kosovën. Për një dëshirë futbolare që sigurisht është dëshira e të gjithve, besoj, edhe uroj që tjetë edhe nga ana tjetër e kufinve, për një Shqipëri të bashkuar. Se gënë që unë e ti bashkë të kemi folë për 29 orë, për historinë e shqiptarëve, sa ala peretrim si njën vetën. Po, realisht... I shojmë situata që shjanë, dhe kemi 2 kombëtare. Tash, a je me real politikën, a je me politikën ideale. Jam në hapë me kohën. A në hapë me kohën. Realisht edhe unë e përkrajet idenë një kombëtare të përbashkët. Nuk do ta dënte, do të forca dhe uniteti kishtë qenë shumë maj madhë, po në rrethon atila që jeme, realisht për neve është plus, avantaj, ma shumë mundësi për me pas sukses ma shumë në arena ndërkombëtare. Mos të arrojmë që e furnizojmë Kosova në fakt, e furnizojmë edhe kombëtare në Shqipërisë, madje edhe atë të Zvicrës. Ma shumë hapësirë për neve. Ajtona kjo shumë, po këtu u bon këtë debat që ishpe të rasojnë vendin. Një shqiptari Kosovë se lunë Shqipni, po lunë për adëlleun e vetë. Edhe një i Shqipëri se lunë Kosovë, prap lunë për adëlleun e vetë. Ku dojnë të lujnë djemët? Jonë këtë tonat. Mirë, sepse besoj me që se e futbolist, a mund është me mja dërgu dëshu shëshiren, Azdrenit, Ervend, lutëm? Dëgjo, unë jam totalisht dakord, ju duhet me kuptu një gjo që është një kombëtare, kombi është një, shtete mund tjetë 2, 3, 4, 5, por kombi një është, dhe kombi është shqiptar. Kaq, kjo është fare thjesht. Këtu nuk kemi asë një dilemë. Madje, a ke pas dilema e tretë, sepse je dhe futbolist, nëse tu kish bo ndo njerë ftesa për Kosovën apo për Shqipërinë, si në të asgjedhja? Kosovën, asë më bja me minutë 2 herë. është ondër me lu për Kosovën. është t'i shka që
jo veç ondërreme, por çdo futbollistit në Kosovë, në këtë botën që vjen për një priorët të Kosovës, me përfaqësu Kosovë, me veç fanellën e Kosovës edhe me dalë me lujtë futboll, është ondër cila nuk krahasohet, as nuk me krahasu me kurgjë. Kur vjen puna e futbollerave që e zgjedhin Kosovën apo Shqipërinë, kjo ketë varet për perspektivës se çka tash e kanë bërë sikur arsye që thojnë ana që pe zgjedhë Shqipërinë shkokët që me morë pasoshi me shku me lu në Rusi, në dhe vena që për Kosovës nuk përmonen me shku, edhe është një ndër arsye që pse pe zgjedhin Shqipërinë, po fuli për aspektet personal, në momentin që unë e kam një mundësi për me zgjedhën, arës nuk e diskutoj dy herë, dhe më thonë, veç me po që pjanisë për shkun, me ftu në Kosovën e thëmë po, dhe më thonë, ashtas nuk e lexoj fjalin deri në fund edhe zgjedhë Kosovën, kështu që për mund nuk është të vërtet, jena një këmbe krejta, mo është në fund është Kosova dhe Shqipnia, edhe simpatia normal që është për Kosovën. Jo, pra jo, o zonjë, nuk është Kosova dhe Shqipëria, Shqipëria Veriindore, është një këmbë, dhe se cili ka drejt të luaj pa tjetër, më përdo sepse në fundit janë dy përfaqësuese shqiptare, kaq. Po, e rëndësishme është shumë dhe them të drejtën, unë çdo herë i gëzon faktit që kemi dy skuadra, dy përfaqësuese, dy kombëtarë, që çdo që e quajmë dhe që çdo që i referohemi, që na bëjnë krenar të gjithëve. Unë e di që duna me të liru Ervin për shkak se ke dhe aktivitete të tjera, por kam një pyetje para se të ndajemi, sa mendoni që këto debate i bëjnë dëm edhe të dyja shteteve? Këto debate i bëjnë shumë dëm, pse? Unë them që çdo futbollist është i lirë të zgjedhë të luaj ose për Shqipërinë, ose për Shqipërinë Veriindore, që sot quhet Kosovë, që derisa të bashkohet, sepse Shqipëria nuk është Shqipëria, do të vi një ditë që do të jetë ajo Shqipëria natyrale. Qartë. Mirë, faleminderit shumë për këtë lidhje direkte, shumë sukses. Një kërkesë kemi për këto. Qatë Sheshira ka puqë që më thonë, me na prunë Kosova. Forca Shqipëria dhe forca Kosova. Sheshirin apo na e bjen Kosovë, dhorat? Përdro? Atë kapuqin që e kia, na bjen në Kosovë. Po, do ta dhuroj ty personalisht. Po na qëndresa nga bimisht që e ke pas vesh servise, na vonë kare këto. Fillove. Ato nuk e kam. Do ta dhuroj ty personalisht me kënaqësi. Faleminderit shumë, veç mos e ngatror njerë, se me bëmë ma pru dreson qmenna. Mirë, faleminderit shumë, Ervin, përshëndes shumë sukses edhe njerë forca Shqipërisë, forca Kosovës, do të lidhemi pas pak edhe me një tifoz që është nisur për të parë ndeshjen, sigurisht Kosovës, me Slovakin, atje rrugës për atje kemi, dhe që kam buni shumë përshtypje është që ai ka qenë një tifoz i flakt i kombëtarës shqiptare, Shqipërisë, dhe ka vendosur të rikthehet tek Kosova. Dhe shpesh asdren kjo ndodh, dhe Erblina gjithashtu po i drejtohem edhe e tritit, ndodh që po i shohin sukseset e Kosovës dhe kanë filluar edhe vet tifozët me thonë a diçka hajt se po na jap shpresa edhe Kosova apo i mbështesin edhe Kosovën. Përmend pak që tem që tash që po fillon për simpatisë prej më herët, është e vërtet që kombëtare e Shqipërisë ka pas një nivel drejt ashtu që ka pas përmes suksese shumë të mëdha deri tash, edhe Kosova ka pas ato ups and downs deri sot, po më thonë deri pas pandemisë Kosova i ka marrë hapa në futboll edhe për me është tuna për të mirë, është tuna të shmend në atë aspektin se për me ka arrit në do pika që nuk e kena menu që ka me arrit. Kështu që për që ata njerëz thjesht i kthehen venit ku po jetojnë qëto dhe e suportojnë vendin që ata e menojnë që është për të mirë, që është një ndër arsyet pse kanë suportu deri sot edhe ka ma shumë që suportojnë Shqipërinë, shkako që për traditës që për me ka pas në sukses, që me thonë nuk ka pas sikur na ups and downs, për ka pas drejt në sukses për zhvillim. Unë mendoj pak më ndryshëm nëse mundet. Unë mendoj që është pak edhe pjesa historisë. Se na deri vonë kombëtare në Shqipëri se kemi konsideru si tonën, si përfaqësuese jona. Në këtë rast tash që kemi përfaqësuesen tonë, atëherë normal që unë edhe kur ka qenë me ups and downs, unë prej kur u kriju kombëtarja Kosovës, përfaqësuesja Kosovës, atëherë unë e kam përkra. Normal, në fund të ditës jemi një. A më pse për këtajmë përfaqësuese? A për ty kombëtare? Unë a përfaqëson. Shefi na zdrenit. Nga shta Erblina pe kupton dalimin terminologji, se nuk është i parëndësishëm, beson. Unë e ceka që për mu është dalim në terminologji. E kuptoj nuk e zbej rëndësin ose... Pa tjetër, pa i tona. E tifos që e në rënë, erë Shqipërinë, në Kosovën, në tifos të lek, unë i kuptoj sepse ata e shojnë nga perspektiva e suksesin në sport.
Po unë se shoh ashtu. Edhe me hup 100 lojë rreth. Je përzim emocionalisht këto. Se i tha ma herët e tritit, po ti ki ma shumë emocionet përzira. Sigurisht, në shapë se më kam mësua. Gen zi, generata e re, nuk i kam problemet të mija të madhe të tjerve. Unë nuk e di që ka bon generata e re, po unë jem rrit me do libra, me do filma që... Ishtë dasht me ditë se ki edhe nëzëns. Po, kom nëzëns edhe shpesheri kum qërtu për këtë pjesë, po dhe më thonë, i kuptoj t'i fost se ata e shojnë veç suksesin. Për shemull, mu më banë nervos Milanës, unë i tipos Milanës vetë. Tash, veç imaginoje, me qëfar drejtë ti i thu, dikujt mëse duj Kosovën, nëse mëse shih Kosovën për Shqiprin, a unë jam tifozi Milanës. Me furta ke që kjo, Ata që këqyrin futbol, e kuptojmë se jem tifozi Milanës unë. Jo, unë së të kuptoj, se nuk është ndonje... Halë, sa vjeqarje e? I ri, I ri, pas se kem rrej Milanën për një meti. S'ka lidhe, me rëndësi. Jini generatë, ma si ka i këpori në Kosovë. Po tash në një pikë lidhesh emocionalisht me qatë e ke realisht. Tash unë e pëceki e thash edhe ma herët që nuk ka shumë rëndësi në ashta rezultate. Të rëndësi ka që na imi lidhë ma shumë me Shqipërinë. Po e vërtet është. Arkeolog që jam, sa matë vjetër a matë mirë am do konsenot. Trim Gashi që gjithë më duket e njojnë sepse është bërë viral gjitha ndejve, sigurisht e kemi atë lutin dhe kërkesën kujdes, sepse po, jemi live, Trim, mirë më ngjesi. Mirë më ngjes, Gonxhe, mirë më ngjes, mysafirve. Azdreni po pyet pse çka ke bo, tregoja pak po jo krejt. Që Azdren? A vëden? A e në Allah. A vëden ajo? Era parë, përshë, jo. A vëden? Jo, se kom i del. A jena live, gazetarëve? Ka pas pa Azdreni u konë të marrë me politikë. Po dhe po, zotin braf më nga më. Jo, ma pëse më zohe edhe jo profesion. Ishtë zotin braf. Doli dha me të shumë. Trim, cila ka qenë ajo ndeshja e famshme kur je bo viral me një mesazh drejtuar Serbisë? Që më ki pyet që tash nuk di se më baj men kualifikimet. Apo cila s'ka qenë? Cila ndeshës ka qenë se greti ndeshët e ke përmend? Kualifikimet që to për në kampionatin evropian të fundit kanë qenë që të më pak në rrugë, se seriozisht e kom marru edhe në emisionet tjera kur jam ky që kom të regu që jo në lojen kështu futbol, nuk jam në i fan si futbolit, unë jam shqyri lojnë atjera. Unë jam fan si dy ekipeve kombëtare të Kosovës edhe të Shqipënisë. Nëse më lejohet me i thonë kombëtare se ky që am fund pak. Lejohet me i thonë ndërsa shteti jonë përfaqësohet në atë mënyrë, kur shemi na me minimizu vendimet që i merr shteti, institucionet e Kosovës. Na nuk jena shteti as instituciones, na jena tifoz që i kena harxhu mbi 20 vjet rrugëve, na kena drejt me pas, çish me thonë, një farë emërtimi ose një farë qefi dashnije me i thonë. Unë sinqerisht për veti, fillimet e mija, se shumë fondu kyqa, e nuk kujta me dëgju, se jam rrugës, faktikisht jam dalë para kufinit, jam të uthu, po kësaj radhe për Slovaki. Pse nuk shkove në Poloni, more Trim? Për disa arsye, se nuk me konvenojshin fluturimet, e kisha problem të puna me marrë pushim. Do më thonë plan B pas ka qenë Kosova. Ata shmos mi nëzirë fjat me dona që dojë. Nëse vonë mu lirë të trimi pak, nuk o faj trimit. Kjo është sindromi balkanazëve. Nacionalizmi në përfundon të kuleta, ose patriotizmi. Më në pësë ka pas një biletë në situasë nacionalizmi që shumë heqë okej me këtë nacionalizmin të Azdren. Që e pat ma lirë. Se edhe vetë vendosi është zbutë edhe të nuk zbutë e alama. Edhe unë i kuptoj. Edhe doli prej vetë vendosis. Unë nuk më shkua atje për atë punë. Unë s'kum shkua atje për atë punë. Asa janë tonë, fekun i më për një me. Vazhdojme me të gauz. Ata kanë dalë prej meje. Po më kujtojtë në Serbi për testa 2008-ës, kër është falë pavarësia. Po muni politika. Jo, me të kaldu sa vlenjë të na patriotizmi. Që ta shqyrë sportit e edhe dollën rrugëve Beogradit, protestojshin 200 lokale. Në momentin kër u hap një lokal, unë nalë protesta, hishin me vjetë patika, përfundoj patriotizmi të parë fria. Jo, nuk o varë fria. Kjo pat në kuptimin që ka qenë. A ta dëgjojmë që realizushë. Unë menua se po të shmime ka. Shka tha, jo. Trem shumë respekt për ty, për qëto që pas ke thunë për plan B, për e me, qëto pak. Qëto në aprishë pak. Qëto në aprishë shumë, se dire shtash Gonxha... A zdeni që aknojshë zemrën. E dire shtash Gonxha të levdoj të thonë që e ke këthy prej këmëtorës Shqipërisë Kosovës, edhe në fund me thunë plan B. Qes një dark. Ja, një gjam, jo, tash unë me të rajtë këtu në emision live, se kom plan, nuk jom një Sloveni, nuk e kom pas mundësin
kohore për Sloveni, për shkak që po e shini vetë, sot jam të udhëtu edhe për Slovaki. Na e kena ka një punë tjetër që nuk kena të lidhur me, kjo është hobi që e bojmë. Është pak problematike menaxhimi i krejt honorareve të fluturime, dikush e ka mundësi, dikush jo. Një pyetje deshta me ta bua Zdren, që më tha te kuleta dhe na krahasoi me ata që vjedhin patika, ndoshta aksidentalisht. Pi cilit vete për cilë kombëtarën e Shqipërisë? Unë, prej 97-ës, 96-ës klasë parë, këmë qyrë futbol. Sa kemi mujtë me kapat ko me asi lukë pasullit Shqipnin që e kapke, i kemi këqyrë. Ato, do më dhënë, i fosi gap. Fillimeve të para, edhe unë jam pjesë prej lojnave, faktikisht lojnave të para, me thonë një farforme 2002-2003. Edhe mu më kam bodo vjetë. Pisha atëherë për cilë. Ku ka lujt Lorik Cana e Besnik Hasi e këtë ta. Kjo është histori për ne iglitare Bogdani këtë. Edhe në ndeshjen historike kër kemi mujtë Greqi. Kampionin aktual të asaj kohë. Evropës, po, 2004. Po. Greqi, po, sigurisht. 2004 kom qenë prezent në stadium, për ndryshe, jam tifoz i flak vetëm po e thom, i Kosovës dhe Shqipënisë, tash mos më korrigjoni në... Okej, Trim, nëse je para një zgjedhje, në këtë ndeshje sonte duhet fitoj vetëm një prej ekipeve shqiptare, sepse ne jemi shqiptarë. A do doje të fitonte Kosova apo Shqipëria? Ka e pyetje e vështirë dhe me spec, po Kosova, normalisht. Të dua, o Trim. Trim, a fitove respektin back, Trim. Unë e menoj që ju ka adaptue audiencës, presionit publik. Linqimi që të bëhen në media mas taj është i mapë. E unë përshkall dhe drejt nëse bënë pyte dhe mund. Në kundështim ato që tha mas pore. E konsideraj si plan B. Në Kosovë, kemi të përzime unë e për dy kontore. kuptoj trimin, nasha mund ka kalit politika të ma shanjonën për dit, edhe jem subë. Po, ata të shojnë edhe kur folë mirë. Po, unë e kom një sen, unë e thëmë të roqë, nëse po më pyte dhe mu, sigur trimin. Po, të pyte dhe Kosova dhe Shqipnia. S'kom dileman, veç Shqipnia le të fiton. Po, okej, Azdan. Unë e kom një pyetje, a e den? Po, sa e rëndësishme është Kosova me shku në këtë udhëtim drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në aspektin diplomatik, a e den se çfarë nënkupton kjo për Kosovën? Edhe kom qef me shku në regullo. Okej, mirë, pra, hajde faleminderit. Nëse unë jam tifos e Shqipënisë, si bjen që jem kundër Kosovës. A diçka përfiton Kosova nëse kemi duke u paraqitur në këtë kampionat? Shumë i shkon mirë, më kishë gëzua e fakt. Pra po e përseriti. Pra po zgjedh Shqipëria me shku? Po sigurisht se qaj flamur kom qef. Unë e kom qef flamurin kombëtar me pa mbi flamuj tjerë. Mas na i vinte tjerat. Ajo është i pa negociuar. Nëse e shen pak më gjërë dhe e don Kosovën pak ma shumë shtetin tonë, si një tonë vepron, del në emision, çdo ditë shojnë për këtë shtet, për këto mendimet tua që i ki, qysh ki qef, mos me promovu Kosovën, qëtu ku po jeton, po don me promovu Shqipëria pak më shumë. Veç pak. Ta shpjegojmë edhe njerë, nuk jem kundër kësaj, edhe Kosovën e promovojmë, por nëse kushti është, a Kosovën a Shqipërinë, unë kom dilema. Te petë ku që i rrinë mirë gjithdo shqiptari, është flamuri ku që zi. Për atë flamur, më falë, se kjo vjene e prej një zone që ka dhonë shumë gjak, për atë flamur, ma shumë kam dhe shqiptarët Kosovës e Shqipënisë. Vast ja u fali me se joni është. Hajë, për dini këtë mund. As njëherë nuk po e fus në dilem këtë e po e fus unë gëndje, se shqiptarë kanë harru. Qena të folë për futbol dhe nuk kemi të folë. Edhe sporti është një element që kryon diferenca kulturore ose bashkan. E unë s'pëtu me në nda, me në bashku vëdu. Unë e të shkaton, a kina i mundësi na i derë të ka për këtym vetë vendosja? Jo, me që deklarat kë kartelin si të delpi aty të kanë mjepë. Me shta të gjoj trimin, se së dëgjoha mirë? Me që deklarat të Zdrenit si të delpi aty të kartelin në gjep e ko. Vetë vendosje sa? Po, kjo e ko, kartelin e vetë vendosjes. E kom pas, po e kom thujë shokë jem, se ata se kam për një me, e unë i kom pas për një me këtë punë. Jo dhe so, ata e këthejmë për e me të të një këto fjollë me njerë, më stanit. I qëmë, para vitit 2008 kom qenë edhe në qëtë nivel, po unë kom qef të dyjat me shku pajtona me Zdrenit. E me kune e lom, nivellit do. Ajo pre pur. Zdrenit duhet në për një 8 vjeta 10. Para vitit 2008, o konë ndryshe. Pas kemi që atjet, jo Qa me bon, arkaik. Pas kemi 2008 në Zdren. Trem,
A ki vendos, a ki në plan me bo atje në ndonjë shërë lezetshëm? Ja. Ja, ka hije tash, e ke fillu më senal, e ke bu këto, e ke bu gjithë s'ka me nalë. E kom bluzën tash, edhe... Veç për mes bluzës mesazhem. Po, e kom bluzën tash, kush peshe... Sepse, ne e dim, por gjithashtu dhe cilësohen shqiptarët, tifozët shqiptarë, shumë problematik cilësohen, apo jo? Eksakt, ka pas shumë rastet e tilla, po tash po janë shumë matë kujdes, sepse në fund të ditës peson pastaj ekipi. Është dhe vetë FIFA që i ka shpallur nëse s'ka bojë Erdina, kemi disa informacione tilla? Nuk kam informacione zyrtare, po me sa e di dënohen edhe financarisht, madje mundën që pastaj në ndeshjet e ardhshme mos mu leju tifozët fare. Sepse kemi dhe raportet të UEFA-s ku konsideron sjelljen e tifozëve shqiptar si më problematike në Evropë, disa lajme që... Tifozëve të Shqipërisë. Edhe najna tifozë Shqipërisë tash. E kanë egzageru pak, se realisht tash Kosovës janë në një pozitë pak më mirë se sa ata të Shqipërisë. Po, se këta që... Ne këna mësu se të matë mire i kemë pas. Mbështesin Kosovën, matë edukun. Jom pak më spëdiqa me thonë, pak si LDK-ja që me ta krahasu ty Më të kujdesshëm. Me ta krahasu ty me politikën. Jo, më krahaso se unë shkoj ka jena për fushat futbollit, për shembull tifozë serbi kanë fashiste fyrjet, mbaza raciste të shajnë. Ndërson, tifozë shqiptar, edhe këtu, edhe në Shqipni, i kanë pak ma seksuale, me njona, me motra, fort kemi qef. Po tash kemi trash rrugë që ato adhën që mos mi ban të mund edukun, së unë jem kanë, hadil vokër, e di qysh shprejën ata. Po i dim edhe trimi që shprejët e nga bo Trimi e di se i përjeton për herë, ashtë që lumë futbol në fushkë. Jo, trimi lidhe direkte që shprejët aj si tifozë. Trimi e ka knaq. Me ata që ka bo me Serbi, pajtojnë atë trim, po s'unë e thonë televizor. Ajo është akt patriotit, si pas me, për ndryshe, e kom një tire, Astran, veç në qajet ka me të thonë ty. Për të mire ke menu, për të mire, nësë po mënojnë, nësë po thujnë akur gjëtë, për të mire ke menu. Tash, për tifozit veç në qajet ka me të thonë televizor. Ndo kësë ashtë si del t'i klonit ka me dojnë. To që për thonë unë në nështë të ngonë këtë paradoksale ma ato që tash për para. Tifosi kuptojnë, janë vlim, janë mas, e kanë sinqert, por politikantë, ose njerës, se usen politikanë, njerës që kanë profil publik, është keq, është do të pas kujdes kër shprejhan. Unë e menoj që mu pajtu më Serbive, nëse veç po dojnë me më rrinë në temë diskutimi. Mu pajtu, shka veç dresen. Jo, së më thonë, me u pajtu e. A e pove që ajo bënën këtëne 4 tifozve. Po, a me kuptonë, unë e refuzoj kategorikisht imazhin me i përngjar një Serbit frustrum sot. Ta bëjmë diferencën, ta fitojmë garën e inteligencës, nëse nuk e fitojmë forcës, të inteligencës e fitojmë sigurt. Çfarë ndodhi me tifozët? Janë arrestu 4 tifozë shtetas të Shqipërisë, për shkak se me pretendime që kanë provoku. Kanë provoku gjatë rrugëve të Serbisë, ku kanë postu në rrjetet sociale. I korrigjim vogël, se termi tifoz që po përmendet, ka shikus futbollit, ka tifoz. Ose ultras, ose qa me thonë. Këta, si duket prej videove, u dukshin 4 shok, më spasin qenë familjarë. Jo krejt, disa ishin, se një këtë 2003, Valla, jo shumë të rinë mosh, se me bo gabime onë, nuk më falje, tas atyne. Po mirë po, ishin 4 njerëz normal që janë shku me makinë me pa lojën. Do me thonë që jetë tifoz, jetë shikus normal. E ardi qysh deri të bileta, edhe kime shku aty më unë tribin me pa lojën. Po. Këto edhe herave tjera kër kom qenë prezent e kom cek, pse nuk i mbajnë men detajet, për shamull ka loj që jom shterë, ka loj që jom kon i arrestum, lojën e fundit me Serbin në Shqipni, e kom kalu natën në burg, edhe nuk e di që ka pas emnin në lojtari që e kom lak me birë, se nuk shkoj si shikus. Okej. Shkoj me për kra komtarën format mija, me bërtit, me shajt, me... Me shajt po di ishe. E kno që as drejnin Ata kanë shku në këtë rast si shikues, pra jo si tifaz, sepse tifazët shkojnë në mënyrë më të organizuar. Mirë po kam pas me vete simbole që nuk lejohen, as drejnë simbolet shqiptare, që kjo është problemi, shka nuk lejon. Që kjo problemi. Ku identifikuan ata në rrjetet sociale kanë postu fotografi video ndryshme me shqipone, unë menoj që kontrolli, ata i kanë... Po se e pashe e lajmi, menoj që kontrolli sërbë në Kashinevo është rigoros edhe është kreti veçantë. E kjo keq për Serbin, kjo nuk fol për nesa, fol për ata. Nuk e di pse prezenca e tjetrit me simbolet e veta është provokim për ty.
Kjo ndodh vetëm në Serbi. Prandaj unë e bëj thirrje shpesh që mos i përngjahet atyne. Nuk kemi nevojë na me ra në atë nivel. E në çfarë kuptimi e pate kur tha që mu pajtu? Qyre, pavarësisht kush është përballë, pajtimi i dy palëve që janë konflikt vazhdueshëm. Pa që ja gjithmonë më e mirë se lufta. Kjo parimi thjesht. A çka po më befason Azdran? Po lyp me u pajtu me Serbinë, ata s'pajtuan me neve. Po lyp me u bashku me Shqipërinë, ku e din ata dojnë me u bashku me neve? E për këto ka sondazhe për shembull. 2019 Gallupi ka bërë sondazh, edhe atje ka dalë 76% që janë pro bashkimin me Kosovë, te na ka rënë 50%, si pasojë e investimit të këtyre kosovaristave. Ndërka që kanë edhe një sondazh në 2018, nëse muj me cek, ka qenë në qoftë se qytetarët e Shqipërisë dëshirojnë bashkimin e dy ekipeve në një ekip të vetëm, në një kombëtare. Dikon rreth 47% ka qenë pro kësaj, 37% kanë qenë kundër. Ndërkaq, domethënë prej 2018 deri tash nuk besoj që 10% që ka mujtë me ndru. Shumë më interesona e pjesa në qoftë se i shka një sondazh i tillë në Kosovë. Qysh ishin përgjigjë qytetarët tonë? Unë s'menej që në Kosovë po investohet gabime, klima politike, parapolitike në Kosovë po investon me kriju që identitet kosovar të ri, që për mu është i shpifun edhe i stikë. Këtë rast jemi të folë për futbol, për bashkimin e kombëtar. Po me ta plotësua dëshirën tonë me bashkë. Jo, tifost janë, tifost unë i kuptoj që tifost e kuptojnë sociohistorinë Erblina, po? Edhe ata bjën ndikimin e narracionit përditshëm publik. Nuk kom dilema që Dardan sot operojnë, sa kum pa unë, për kundër kuqezive. Edhe kjo në të mërë. Jo, as pak. Mu më kujtohet, o ka një debat që për mu më ka bezdisë 2016, nëse s'ka bëj kur ka një Kosova në UEFA në FIFA. Po që ty ka njësë. E akuzojshin gjithë konë në Kosovë që ka pas dres kuqezi. Që ta dikos e Dardanve. Ndërkohë, ndeshët e para i lushin në Shkodër. Shi ati kontraditën. Na pak, shqiptarët e Kosovës me nemi pak ma buk për mbysë se këtë shqiptarë tjerë. Unë së mendojnë. Na shumë dojnë ata sa ata që na dojnë. Së shë vërtet kjo. Na jemi shumë emocionalisht. Personalisht. One kur shkën Shqipni... Po një... Kur të dikush vetë personalisht, nuk ma të ta shumë. Jo, one po fulli për eksperiencës tanë personale. Jo, one fulli për... Jo, shumë është të vërtit. One kur të sërë... Po fulli gjithë. Jo, po fulli personalisht. Sociologi ka metoda. One së asë përdojmë me përqindjet njerëzën po folje për sanatënja personale, sakt. Po për dhe sa më ka ndodhë mu, i ka ndodhë dikuna që në 100%. Ka i ka ndodhë? Kur ti shkën në Shqipni, trajtimin që te merë pej shqiptarëve në Shqipni është ndryshe se që shë morën ata këto. Te e den shumë mirë, jo veç shqiptarët e Shqipnis. Krejt kombe që te na vinë në Kosovë, e ka një trajt... O, i ndërum, o nuk është me vjetu, është na përshkojna... O, të kush kanë verës, o i ndërum? Shqipni. Po qka, po fulli për shumë... edhe një kodë gjatë. Okej, dhe shumë mirë të kjetu në së mirë. Super e relaksume situata. Ndaj Kosovarëve kanë respekt maksimal. Ata i thënë Kosovarë. Okej, dhe unë po fulli për vete. Apo këpëtën? Ja thash, Gonjë. Jo, të lutëm sepse mi krejtë në programet dhe lejnë të perceptimi këti edhe jemi. Po së blenë asë njoni. Jo, nuk blenë asë njoni. Por të vërtetën ka matje. Në shkencë ka metoda. Qartë. Hajde, matim. Mirë, Azdran, falimderit shumë që ke këto zbashkë me një me boni me kriju një rëmuj. O si mësu ndryshe. Qëtarë, si mësu ndryshe. Falimderit gjithashtu edhe e tritit që ishte pjesë e jona. Falimderit shumë Ervlina. E përshëndet shumë dhe Trimin. Trim, për fund, Shqipëria me Polonin, si do tjetë rezultatit dhe gjithashtu a i Kosovës? Shkort, lutem. E veç pyetja cila ke se mu shkëpot lida. Okej. Falimderit shumë që A ka ujë në Mars? Sa rezultatet për fundimtare, shpejt e shpejt, për të dyja skuadrat, apo për dyja kombëtarët? 0-2 për Shqipnin, 2-0 për Kosovë. Okej, falimderit, përshëndet. Ishni Kaslani shënon gol, shijem bas. Falimderit shumë. Shijem bas neshë. One Kosova 1-0, Polonia Shqipni 1-0. S'po të pësa Azdran se ti ta shehin lugave dikas dikën në kryet. 1-0 për Kosovën, edhe 1-0 për Shqipërinë.